ftuar i sotëm është i posaçëm, është star, në Star Plus në rrëfim. Tuti. Emri vërtet? Astrid. Profesioni? Punëtor, tifos. Tifos. Ky është profesion? Për mua thëmë është profesion, derisa unë e kam ushtru gjithë jetën teme deri tash, për mua profesion. Kjo është një fotografi karakteristike shumë e bukur në stadiumin Loro Boriqit të Shkodrës, një veshje tradicionale, një kapele që përgëzohet piktorin në Perash që ma ka lëru, një kapele shumë e bukur, një gjë që mund të pasqyrojnë shumë edhe bukurinë në stadium, që veç një tifoz mund t'i bëjnë ta tifozi vllaznisë e tifozi shqiptar. Është një buri? Kjo është një buri vegla jeme muzikore që për mendimin tim është e vlerëruar që ishte në vitet e para të demokracisë për ardhma Bullgaria, është një buri që ka shumë tingull të bukur dhe ka shumë një gjë që e veçantë që bjen vesh gjithë tifozave në stadiumin Loro Boriqit, se në për rrafet e Shqipërisë ka rënë si shumë, ka rënë vesh gjithë tifozave. Ka histori buri e Tutit? Pa historina ka bëllti zoti Piro, se kush i nep ta urna, kush nuk i nep nuk e din, të stadiumin alon me hinë, të stadiumin për shembull në inaugurimin e stadiumit Elbasanit, Elbasan Arena, morra një buri që ma kishin pru me gjithë teshat prej Hollandet, ma kishin pru s'mala policia, sot atë buri se më ka met bjën zame, i buri shumë e letë, e bukur. Unë abitim kush i nep ta urna që një vegull muzikore që është vetëm për stadium, nuk e lajnë me hinë stadium. Edhe neshin me kumtaret në Shkodër tash, që unë e kam kja pika dopte, jam e s'malanin me fut stadium. Fanela e Hollandës? Shalli Hollandës e fanela Hollandës janë lorate tifozave hollandes, kur kanë ardhur në Tiranë, i përgëzoj, që kanë bërë shumë tifo me ta, pavarësisht se unë jam shqiptar, ata hollandes bile i ranë si fanela Shqipërisë, kur ja diftova një foto të temen që me ke kam dalë në fanel, atëherë më lërunin se kuptunin që kam edhe Shqipërinë dhe Hollandën në zemër. Pse zgjodhe Hollandën? Të shikët Piro nuk e di që di unë që ish fëmijë i vogël, që ish në kohën e Ajaxit, pavarësisht që jam shumë i vogël, 72-shin, mallet Cruyff, që për mendimin tim ma kanë shkolla futbollit ata vite. S'mund të hallin poshtë kërkush. Je me djalin me fanelën e Ajaxit? Pa, fanela e Ajaxit, kjo të është i pavarësisht se kjo është fanela që i kam pas në kohën e kur a keni malli Van Basten me Ajaxin, djali është me fotografinë e vllaznisë, me fanelën e vllaznisë. Më trego diçka për origjinën e familjes Ramani. Origjina jeme është le rrit në Shkodër. Origjina jeme nga baba, jam prej anës Malit. Jam krenar, po thuj se është një zonë shumë e pasër, një zonë tradit bujare mikprice, jam shumë krenar që jam prej anës Malit. Nanën e kam prej zonë se Reqit Malësis Male, rrjall nga një familje shumë me tradit, një familje tregtarsh, vjetër, që sot shumë familje njoftën. Gruaja jame Mira Truma Mera Ramani, bashkëshorte jame që e përgëzoj që nuk ka nalë kur për me shku në stadium, mas se ka di që është sena feju e në martu që jam një tifos, më ka bërë kur za. Kam vajzën Gladiolen, martu me sot me 2 fëmijë, jam 2 herë gjysh, kam edhe djalin që ishte i vogël aty, sot është 21 vjeç. Shumë familje madhe Piro, po mas shumë peripecina është disa aksidente, që sot familja eme është shumë e vogël. Pavarësisht se unë kam familjen të madhe, vajzën me 2 fëmijë dhe djalin. Edhe nanën që e kam të shtëpia sot, është pothuajse gati 90 vjeçe, është e fortë. Kjo fotografi është një festë madhështore që u bën Ferizaj, që mori pjesë vllaznia, ishte festa e çlirimit Kosovës, festa flamurit. Unë isha prezent, isha merin që isha prezent në Ferizaj, një pritje madhështore, ekipit vllaznisë dhe tifozave. Ti bos? Kjo është një fotografi të shku vllazni të e një këneshë miqësore në fazë përgatitore në Herceg-Novi. Malit Zi, në njofin Shkodran, që ku është Malit Zi, për veçanti bile vllaznia ka bërë një neshë të fuqishme ditë dhe fitoj.
me banatin e Serbisë. Ishte një neshë tamam, një neshë vendimtare. Ky mund tjetë Pirro ekipi që mund ta njohin njerëzit ndër ekipet më të forta, më të mira, por pavarësisht se na hub me atë ditë me Tiranën, një ndër ekipet më të fuqishme që ishte me trajner Vasil Bicin edhe me Luan Bogatanen. Për një pikë edhe në finalen fundit na ka pa marrë Tirana kampionatin. Për mua ka një skuadër e madhe. Mund t'ja thuar sot emrat e tyre? Mund t'ja thojmë se janë, po mund t'ja them shumë, mund t'ja them se janë njerëz futbollistë shumë njoftën. Me Grime, me Sinane, me kompani, kena pas edhe Rën Milotin, kena pas edhe Romeo Haxhin atë kohë prej Firit, kena pas një Jahiqe, me Luan Zmijan, me Altin Gjahys, me Armando, me të gjithë. Kanë një për mua ka një skuadër shumë e fortë, shumë e mirë. Kjo është një fotografi që jam të Kafja Malle, për mi veturën e Ilir Dibër, si vetëmi që kishte fitore si titullit 97-98, një fest e Malle, që për mendimin tem, jo se jam shkodraн, po vetëm Shkodra din për kur del kampion për me festu, një fest, një qytet, një anër që e ka sportin me futbolin. Kanë kaluar 15 vite zoti Pirro, që është një skandal për mua, për mendimin tem është një skandal që të shkojnë Vllaznia 15 vite po dal kampion, ose po marrë kupë. Kjo është festa e titullit kampion në Loro Boriqi, një fest e madhe, një fest e pranueshme që dihet që pranohesh, po të pranoj. Kësu mund të sjell me stadiumi Loro Boriqi, me motorra, me kuaje, me karroca, me gjithë që kam fut. Nuk ishe frikë për aksident? Ja, nuk kisha frikë, Pirro, nuk. Edhe frikë mund kishim, pas kishim fort frikë. E mërëzu e për e motorit, kam pësu një damtim shpatull. Këtu të shti ka një domethënie, unë para një muajit, unë bana djalin e vogël, bana Senet, se të shti Shkodran të din. Edhe morra pajtonin me qira, me lëkë që merret me muzial, dhe më lini mëse ideja që ne ishim kampion, dhe më lini ideja, thëmë, zëtë një karrocerit, thëmë, qose ti bege nisë për me marrë, me mi bala 4 gjire në stadium, se Vllaznia kampion, kam nejtë gjithë natën të ofrojnë flamuj, ata të ofrojnë bushiqat, dhe e pranoj atë ftesën teme dhe erdhe ju sjell stadiumit. Ishte një diçka veçantë për popullin e Shkodrës dhe për historinë e stadiumit Loro Boriqi. Këtu është i malli i Bojar Qamiljerit me kamën e tij, dhe është një talent i rrallë i futbollit shkodran, si Edi Martini, dhe një kapiten i suksesshëm, lojtari më i suksesshëm, i golçenuesi më i mirë, Björn Sinani. Këta janë nisat ishin ftu atëherë prej atit që bën atë organizimin, Petro Bozgos, që bën organizimin e misave. E unë isha i pranishëm mes fushet për me bërë organizimin e ta, dhe një foto thash po bëjllën me misat, po marësisht se misat janë misa. Ishin shans misat? Shans ishin. Panesha ishte përfundimisht, faktikisht Vllaznia ishte kampione. Kjo është një fotografi që gjithë Pirro kishin frikë me kalu rrugën e Taravic, vetëm tifozat Shkodran nuk kanë pas frikë me kalu rrugën e Taravic. Është fjala më bukur që mund të kenë zgjallë një herë tifozat e kombëtares, që mund të kenë shumë thirrje broritje që unë i kesh për mua shalli edhe fanela edhe thirrja më bukur ose mirë me kenë shqiptar. Jam shumë krenar edhe I cili e man? Djali jem e man, sot është shumë i madh, po ato ja kanë një vogël. Kjo është kupa origjinale e titullit 97-98, për fatin tem, jo se gjithë kush, po unë kisha fatin tem që hina mërën fush, mërën tribun që ishte një tifosis në lote, kush Falevinez me le prej forcave të randit e gjithë, dhe kam nerin që kam ba këtë foto me kupen originalet të titullit kampion 97-98. Kam pas edhe një foto tjetër, po përmërësisht se në 83 zoti Pirro, aja është i diqa që nësë kishim fotografi, kam pas nerin me qu kupen e Vllaznis në Berat, titullit kampion, kena fitu në fushën e vjetër të Beratit 2-0. Mas të Ferit Boshit, kam keni treti që në lanin policia me një fush, edhe e kam qu aty titullit, pa mërësit se s'ka pas foto, s'ka pas 83-shin.
ku ka lujt, ku ka pas kategoritë parë sot Super League, nuk kalon vend të Tramani me tifoza pa shku me shkel, pa shku me i pa ata stadiume, pa marësisht si janë, tek janë, na kena shku në çdo lloj rrethanash kena shku me pa ndeshje. Të jam me tifoza që shumica prej tyne nuk janë sot në Shkodër, si ikun intelektual, si ikun njerëzit e siut truni i këtij Shqipënisë, edhe mu më kanë ikë shumë tifoza prej Shkodër. Edhe i përgëzoj, edhe ju uroj gjithë atje ku janë, gjithë ku janë. Njani është në Angli, tjetër në Itali, tjetër andaj uroj suksese kudo që t'jenë. Po këtu jena një pikë turistike në Hotel Plazha në Herceg-Novi. Tu shku me një vllaznin me i traget vogël, tu një vllaznin në shëmitësore. Me banatin e Serbis, tu galu tragetin e vogël që është në Lepetan aty, një knasi jashtëzakonisht e madhe. Bile edhe futbollistët e vllaznisë banen çudi kur na panin se është një vend pika më larg te Malizi, kufi me Kroacinë. Këtu është Gzim Çoqja, një përmosh, një djalë super tifoz, Kallaj djalin e vogël super tifoz, edhe një shoferi jonë që ishte me ne. Trimi mirë me shok shumë. Këtu është një para pregaditje për neshin të shku me autobusa që i kam nisë midis Parrucës. Janë dy vllazën të Rami me Fejzin që janë jashtë shtetit, kam edhe Ardjanin që është shumë i siut, shumë talent i tifoz i mrekullueshëm i vllaznisë. Para pregaditje të shku për me shku në Tiranë me pa neshin. Këtu prap në autobus Pirro, me të mallin e të mlejve në imdyca që për mendimin tim unë e kam thënë shpesh, aja është baba gjyshi i tifozave, që për ti e kam mësu tifozë, kam pas shansin që jam rrit, që ish fëmijë i vogël lagje me te. Mondi që nuk thash edhe që nuk është në Angli, tjetër është në Itali, bardhë jetë tonë, prandaj i përgëzoj gjithë sa t'jen jetë e shmet. Ta tifoza si vinë ma vllaznin Shkodrës. Kjo foto, Pirro, është foto e 97-98, kur gjithë Shqipënia vlote prej Kallashit, edhe prej djagaqave, prej policisë, prej bandave të armatosëna, në kishim një nesh se kampionatit me Vlorën. Edhe ishte në diskutim që a me arë mas marë Vlora. Unë bona një kërkes drejtuesave të klubit që unë kam qef për me i ba mi alan një sjarriq, mi alan një zemër, keni anë Shkodër, dhe rrini po Afrikë. Unë shkova në lulishten e Shatërbanit Parrucës, musha një buqet me lullet e mshejat e i kuti, edhe shkova të stadiumi. Kur kam him rëng të ti kam thënë futbollistave vënjat, jeni si në shtëpi tuaj, sikur ata u çlirun e një fije, rrini po Afrikë, pa marrë se kjo është futboll, jo një djem nanash. Unë ja kam dhënë një tufen e luleve, edhe ka kënë edhe albitrimi një albitat më succession të në të saj kohë, edhe më ka thënë bravo tuti, je i mall, edhe luni kam thënë si me kënë shtëpia tuaj, kam thënë, vënjatve. Ky është një tifoz si e njohin tanë mund ka Alier Rosian, ky ka lind tifoz, edhe ky do desin tifoz. Kjo është fatkeqësia e tifozerisë, kur kam kënë në atëherë në atë kohë, që iku ja prip zotit marrën iku në Angli, kjo ka një super tifoz. Një super tifoz që pak rrallë mund t'i vinë Shkodrës ai tifoz, që i kalon, ka hap dispozicion shpinë e ti, na kena nejt Pirro në shtëpi ti, pa përballë me shkollat Korriku, kanë kujtu njerëzit para neshit se që ato nullë në shtëpi ti, na shkoshim e bashim pregaditjet e tifozerisë koret, edhe që doshim me bërtit në nesër stadiumi Loro Boriqi. Prandaj kjo djalë ka meritat mëdha. Kjo erë një moment që u bashku me si shok që t'jena të pak të ndikun të afirmumën. Kena pas si fije paritete, kena pas shumë marrëdhënie të mira me klubin, kena pas me futbollistat, sidomos i kena pas marrëdhënie të më të mrekullueshme të atyre viteve për mua, që di unë si konsiderosh si futbollist apo si shok, veç se s'kena fjet një llom, një kështu në hotelet me ta. Që për shembull vjen kjo foto. Kjo është te bar bufe Vllaznia. Kjo është filmas të pushimet e dimnore. Unë me gjithë tifozat të ishte protagonist, sidomos
me Sander Dema, Bush Salihi, Bardhe Ishmaku, Bes Bakri, Kaserioti, një Dijani ka ikë vlonë, të e u ba me protagonista që do të bëjmë festën e vitit të ri të klubi Vllaznia, edhe kena ftu Serdedin, trajnerin, kena ftu edhe Axhen e Edi Martinit është aty pavarësisht se mund tjetë një foto më tej, ka kalu një drek e jashtëzakonisht i din vetëm tifozat e Shkodrës e Vllaznisë me i ba. Këtu është prap një fest tjetër, prap një viti tjetër në Parruc, prap i ftum ka kënë trajneri Serdedja që unë e përgëzoj, se për mu kena pas shoqënia dhe një trajner, për mendimin tim ka kënë trajner i mirë të Vllaznia. Tu kënë tifoz, tu kënë shpirtin të tifozlajko, ishte e domosdoshme që tifozeria shkodrane, një pjesë shumë e madhe, t'i afrojë dhe tifozave Koqezi. Kja ishte një shans për Shkodrën që u banë 2 neshe miqësore me Maqedoninë dhe me Slaveninë, edhe ishte një fest jashtëzakonisht e madhe që në Hotel Rozafa u ba festa e tifozave Koqezi. Prandaj, unë kam kënë një nër leqen e parë të pjesëmarrës në grupit tifozave Koqezi, që filloi si një uragan i të mërshëm, që u shtu deri në ata vite u shtu jashtëzakonisht, edhe këtë ka një domethënë se tifozat Koqezin nuk kanë lider, kanë vetëm organizator, kanë vetëm njerëz që merren me organizimin, nuk kanë. Pra aty jesh shumë, edhe një tifoz i thjesht quhet një tifoz shumë i zjarrt, e quhet se s'ka ti nuk ka kryetar tifozash, tifozeria Koqezi. Pra gjithkund kishte pjesëmarrje të madhe. Pranohet e gjithë sportlloj vetëm t'jenë tifozat me vesh këtë logon ose mirë me kënë shqiptarë. Para partidës ishte Spanja. Të gjithë të pakën Brezin e mund Manolo. Manolo në famshme, në të ullën që shëtiste në të gjithë botën. Ju, pse nuk zgjodhet një si Manolo, për shembull Tuti, apo një tjetër? Të Shqipëri këtu janë bë shumë tifozerina. Unë thash edhe herë, unë pregadita me marë Lodër, që kisha një që e kena marrë gjithmonë një prej shok të emin, kur kena po njoftime që s'lan me hi veglat, as vegla që i kam unë tradicionale, se kam të 25 vjetë burin, atëherë aty janë tanë Manolo për mu, e i tifozeria për mu është tanë Manolo, edhe nuk ishte arsye që me dollë me rënë sy se aty u dote me kanë midis stadiumit për shembull një karakteristike si, po për mua është tanë tifozeria Manolo janë, tifozeria shqiptare. Ndeshjen e fundit me Spanjën, ju kishit bilet? Unë biletën nuk kisha bilet në Shkodër, jo vetëm unë, po si gjithë shkodran tjerë, që ishte një për mua është një tërp, luhet nesha Loro Borici, edhe bileta mos të kenë për shkodran. Unë falë Zotit që ndoshta nuk mund ta ketë gjithkush, unë kam biletën e garantuar, kam prej federatit, prej mallit Lotfinuri, që për mua është një emën në futbollin shqiptar, si ish presidenti i Tiranës, një familje me tradit tifozash, një familje me tradit sportistash, për mua është një zemër gjerënësin e ti e njofton Shqipënia dhe e përgëzoj dhe uroj familjarisht tanë jetën e prej Zotit marrën për lloratin që mu më ka garantu për gjithë sa ti jesh gjallë nga dhënë ti do ta kesh biletën garantuar. Si u ndjeve në stadium në Spanjë? Për mua u ndjeme si u ndjeme nuk u ndjeme keq, po rëndësi ka që unë kur isha me stadiumit nuk isha asnjë njeri nuk njifshe. Edhe bështe për shtypje që thoshe ku janë këta, një pak të një shkodranë ose një shok, nuk ka rëndësi për i ka janë, ty në lumshin kam që kanë ardhë, por nuk kam njofë kërkën, pra dhe me thanë që kja ka kënë mungesa biletave, shkodranë të kanë pa vetëm prej pallati, që aty të pak të nuk ja mund të prej vote kur shhymjen, e kanë pa prej pallateve, nga në pallatet mush, që kanë pas për mi stadium. Mune kam pa dhe një diqa tjetër më ka ba për shtypje që një Shkodër e madhe, një Shkodër që do të përfitojnë për një neshës ndërkombëtare, edhe klubet në stadium ishin të importuar prej Tiranit shicat e tregtarët, ma e keqe si na kena fëmijë që stërvitin sot me kujdesin më të madh të trajnerave të grup moshave në Shkodër që janë për mua janë në Rum, që kena fëmijë të mrekullueshëm, edhe fëmijët i kishin importuar prej Tiranit, i kishin transportuar prej Tiranit
për me dalë me futbollistat që për mendimin tim kjo është një ulje. Një ulje për Shkodrën, të pas fëmijët tonë to, që mi marrë me dalë fëmijët tonë me lojtarët me albitat, edhe fëmijët i kishin pru. I urej që i ke mas nolli ma në stadiumin Loro Borisi, se kena fëmijë boll, kena tifoza boll Shkodër, mirë pritën janë, po kena tifoza boll, janë tifozat në nërum e të mrekullueshëm. Kjo është një fotografi shumë e bukur e ruaj kujtim me të mallin e të kombëtares tonë, Lori Kcana, pavarësisht se ai vëlla lam të mirën. Ja vëlla lam të mirën, saj ai do të metet i madh, do të metet i strateg. Lori Kcana është i djalosh i vogël që është për mua super tifoz. Xhamel Çoçja është super tifoz. Edhe për kësaj shumë për dashamirësinë e tij dhe për shumë tifoz. Ma tepër se sa duhet. Këtu të shtjam me zotin Valter Fusha, që ishte kombëtarja grumullume atëherë te zoti Fusha. Për mua është një president i mrekullueshëm, një dashamirës i sportit vllaznis, edhe atij kombëtar, po sidomos Shkodër si mungon për vllaznin. I mungon shumë, për mendimin tim po ta hallsh në votë, po ta bësh me referendum, aja treshe që ka ka një. Edhe në fundit që e majti edhe Valteri, kjo kishte fitu sot për ta majt ekipin e vllaznis. Edhe e përgëzoj shumë. Një tërmet është edhe i malli, për mu i mall është, se derisa na banit mujtën për rekonstruksionin e stadiumit Loro Borisi, është edhe i malli Armando Duka, që shkodranët e njofin, veçanti e njofin se për vllaznin është shumë i dashtën. Por tashmë dihet që vllaznia varet nga bashkia. Do të bëhen hapa mrapa, nuk jam kundra. Sot do të shkojnë futbollin, do të shkojnë në individ, jo në bashki. Unë e përgëzoj, thash nuk kam gjë, e përgëzoj edhe bashkinë. Se është ka marrë iniciativa për vllaznin, ka bollan shumë, ka bë, derisa janë për rubrika që nuk i mungon leku, nuk i mungon, për mua është. Po, kthimi mrapa, hapa mrapa do të bëhet, për mendimin tim do t'i nepet dorë i presidentit. Për mua Valteri ka vëllën provën për që din me e majtë vllaznin. Kështë idolli jem i kombëtares dhe i futbollit shqiptar. Hamdi Bek Sali i kam thënë kë është një lojtar i poshtar shumë, i goliador, një lojtar shumë i edukum, një lojtar që din me bë gola, edhe kur të bën golin kundër vllaznisë është një ndër ata lojtar që ky dhe Sinani ka shumë që nuk festojnë, pra është një lojtar që meriton për me bën fotografi me të dhe me e pasë në zemër. Kam nerin që kam edhe fanelen e ti originale, me djersen e ti që e kam një Eurogolit që ka banë Malzi, një Eurogol që veçaj din me i ba, edhe një super Eurogolit në Shkodër me refishat për 16 metrave një fitore. Unë jam shumë kënaq që i kare më ka hau fanelen teme, panelen e vetë në shkallat e tribunës. E jam shumë i zhgënjym që ai djallë që ka halli themelet që ka kombëtaret, shtinifet, një djallë me shumë sukses, me shumë ecurinë për gjithë Europën, një lojtar i kërkuar, që mos ta veshte fanelen e kombëtares Shqipënisë, për mua ishte një skandal. Se kujt i ka interesu, i ka interesu dikujt që ai mos veshin fanelen. Unë e di, edhe din gjithë opinioni publik, por nuk mund të flasin. Nuk mund të flasin se ishte një tërp i madh për Shqipërinë e për shqiptarët që mos veshin fanelen. Të paktën ta veshte ta inaugurotes kampionatin evropian Hamdi Sali se e meritote. Këtë si ja kam një temin që ish vitet e para kam pas një parull gjatë, Hamdi Bek Sali. Aja është një legend për mus, një legend, një krenari e shkodrane, një kuda që ka shku në tanë Europën, a i ka thënë ta gola janë për Shkodrën e për vllaznin e Shkodrës. Është një gjelosje e ka në kretë djatë aty. Një ish futbollist i kombëtares, edhe këtë ta thëmë, për mos me u thy rekordet e tia, si me neshje, si me gola, të janë gjelozinat. Janë gjelozinat e mlaja. Për mu debjozi për mu s'ka lidhë sa tash nese, s'është ku i sa i met shqiptare që është aty,
edhe një gabim trashanik që në gjithë zëndi birat, edhe Bala ka bërë shumë golat bukur, edhe balin e lanë stëll që pritet tonë Shkoda si do të rukiti Armando Sadikun, kër jini me Marokun, të pakten 5 minuta ta futë edhe balin, se është Shkodran, nuk e futi, këta në gjana, pra e futi me Macedonin, neshen e futi rezerv, risku i ti që kishte fut rezerv, edhe si ishte një problem që nuk mund lute, nuk mund kishte ma në shtu në rime në skuadër, a i nëjti 15 minutë që në fundit dhe bani goli, diftaj që unë jam Bala. Pra dhe Samdi Sali ka diftu që ka bata skena, ka bata Eurogola sot Shqipni je i hukën. Këtu jam me ish-kryetarin e bashkisë Lorenz Luka, për mua e përgëzoj, a ka një kryetar, po më bashkësi se dikush të s'ka ba për futbolin, dikush për mu, tana është me një super tifos që vjen nga Olqini, Cufi, është një super tifos që e kënë gjithë stadiumet e Shqipnis, unë e përgëzoj, është shumë tifos, është njëri dashamir si vllaznis. Në bashkia? Pa, këto kena pas një direkt në turizm, edhe pëlqete me ba një foto me zotin Luka, dhe bana i pëlqeva atje, është nërë me ba. Pa më varsi se qëfar figuret mund ta qujnë dikush atjetër, është nërë me ba, me një kryetar bashkit, me një se për mu ishte si presidenti i vllaznis. Për mu ishte presidenti i vllaznis. Mrapa më së në është kryetari i tonë bashkisë Shkodës. Këtu jam me një djallë të në festën e tifozave Koqezit, që Shkoda e njef, një futbolist ideal që ka luajtur futboll shumë, një tifos, super tifos, sot ai nuk gjinet të është aty ku mas pasha kërkan në burgun e Shënkollit, shalaj orej, sa ma shpejt dalin e ti, ideal shumë i mirë, një ishtë super tifos. Këtu jam me mallin e për mu një trajner i mall, si Mire Ljosa, jam me zëven trajnerin Armando Cungu, me trajnerin e portierave Avenir Donin, me Gzim Qoqen, edhe me një tifos jena në Shirok, një drek që ishte ka një domethënia kjo drek, se ishte aja telenovela që nëllën Shkodër, që nëllën Shkodër shpesh, zëvendësimi i trajnerit. Momentin që Mere Ljosen, në ato vitin e parë që ka kënë Shkodër, që e kanë hek, pa mburrje, pa gjatë, tifozeria shkodrane bani një si këti mëlloj proteste të heshtu, po të protest, dhe mas disa ditve Mere Ljosa u këthuj prapë. Këtu, festu me këthimin e zotit Mire Ljosa në Shkodër, një telenovel që të shrej që mas nëllin fort në Shkodër, se së është nere në Shkodër për me nëllë ta telenovela. Këtu jena, thashë edhe në Herceg-Novi, pas neshjes me banatin e Serbis, një fitore për mendimin tëm si me paken Champions League kanë lujt, edhe me shok me misë me mi më të mirë, që për mu kam nerin rezerv Dabulla, Armando Cungu, Gzim Qoqja edhe Gjavit Boshati. Këtu, thash si thash para shumë pak qasteve, që gjithë kush kishte frikë të utote në 97-ën, këtu u banë stadiumin Dinamo, u banë një mini kampionati që u nërprejnë gjysë, stadium Qema Stafa dhe Dinamo, këtu jam me të mallin e të mleve për mendimin tem, që është i mall, është i pa rriqëm që unë kisha pas dëshirë sot me pas një Sinan në sulmin e vllaznisë që i mund t'i mëngojnë, me Veresin Sinanin. Kjo është jo për mu vetëm, po kjo është për tonë teleshikusit, pakten kur e në televizor, është një komentator, një sportdash, një për mu është një super talent komentimin edhe kam shok shumë të mirë, edhe për këzaj. Dritan Shakovogja për mu është i mall. Është i mall. Kurse këtu është mas të fitimi titullit kampionat 97-98, futbolistat Iliri Safetosa Sinani janë në Hotel Argendi duke festu titullin kampion. Marë zëti, unë kam një, në të thash edhe që bëhet fjallë në për emisione nacionale në sport, që ikun intelektual, ikun truni i komit, o unë jam shumë i shgëmim, unë kanë ikë shumë tifoza që për mendimin tem janë kanë strateg, ja para pak mujve
ikull e një lojtar, një futbollist lojtar i Vllaznisë, një djalë i mirë, një familjar i mirë, një intelektual i mirë. E kam shkruar një mesazh, kam shkruar një intelektual mua pak Shkodra. Pra, për mu kam respektin më të madh për Alban Volumin edhe për Mend Kalin që sot janë jashtë shtetit edhe në botën e largë e kanë ikë. Këtu jam me Vasil Bicin. Këtu të shti, me të thënë drejtën jam, kur ka dalë Lezhë në kategoritë parë, ka kërku Lezhë në ka kërku njëm tifozerisë shkodrane, edhe jam me Vasil Bici, ishte tajner i Lezhë i Besdjeljes. Kja është i kujtimi i bukur para neshës të dalë që doshim me mu shpallë kampion, është tamam një neshe, një fotografi e bukur, ka vite shumë, është fotografi shumë, që shqysja stadiumi me Avenir Danin, me Luan Zmijanin, me këtë, për momentin një Rajanin, futbolist i Vllaznisë, është një foto shumë e bukur, që ka jetë kënaqësi me pas stadiumin plotër për plot. Këtu të shti targeti, këtu mas dreket, mas darket që u ban, ishte një foto që unë kam pas nërën me marrë, i malli të mlejve, Ferit Ragami, që i për mendimin të mësët, është rralmi një të epitetin Shkodër, Ujku, këtë ja ka një vetë tifozeria shkodrane, në festimin e titullit kampion e targeti janë të. Anej për këzaj gjithë të që janë. Hollanda është një ekip i zemrës teme, ekip i shpirtit tem, këtu janë mes tifozave hollandesht, është një privilegj i madh që të rrish mes tyne tifozave. Pra, edhe kur hub, që di unë ata kanë kënaqësi kur janë fush, pavarësisht se po janë një tifozeria, për mendimin tim tifozeria më e mirë që mund të ketë sot për sot. Si u lidhen me këta? Këta u lidhen thjesht te një lokal, i kërk rrugës aty. Ata u habitin bile, se më panin mu me fanel Shqipërisë, unë kisha në çantën time kisha një fotografi me të mëllajve Van Marko Van Basten, dhe kur ja tregova Golitin Van Bastenin edhe atë tjetrin, se po më kujtohet teq, ata atëherë më kuptunin se unë jam tifozën, i thash, me hupsat Hollanda i thash, mu më përqath e trupi, më shkojnë si të letë. Ata më lërune një top në gjyren e Hollandës edhe i sham të Hollandës. Unë jo vetëm i futbollit, piru, unë e kam me boksin, kam pas qish fillimet e boksit, kam shku në anë 12, që njëni ka ikë në Australia, ku është në Amerikë, e tjetëri për mu janë talenta, Elsati me gjithë besë, me besë se Limanin janë për mu janë super talentat e boksit shkodran. Ëndër të vishe fanellën në Vllaznisë madhe? Anër e madhe shumë, unë e kam realizu në private. E kam realizu në stadium, këtu jam stadiumin e Dinamos, stadiumin Tiranë Dinamos, kur lute Vllaznia, ka lujt Vllaznia me, sa rekorate, me Peqinin, i para neshës, aja është fanelet e Mund Krajs, si ka lujt ishte rezervë mundi, thash ma ne panelin, edhe ti shamerën me bëllë i fotografi me ekipin e Vllaznisë, edhe mua realizu. Këtu të është se gjithë Shkodra din, se s'mund të mojnë, si ku jam tifoz, kam lujt amateur futbol, kam pasin skuadër të mrekullueshme, për mu mund s'mund të hallin kërkush poshtë, gjitha lagjet e Shkodrës, e gjitha rrëthinat e Shkodrës, kam lujt futbol, kam pas nerin me kënë, kena pas një Italian Hollandër Shkodrët, ne i ka pru fanelet e Lacias, me albita Shqive i Malja, si të janë albitat që janë edhe kanë edhe fifs, që nga kanë mojtë të zmijent. Kjo është një fotografi e lagjes teme, që ja kena ba, kena marrë lagje, kena marrë titullin kampion të Dëm Boskëja, që organizohet e Dëm Boskëja, ka organizu me lagje, ka organizu neshjet. Kjo është Nocka Shita, të jena në Milot, të ba një pushim monal me piuj, në kënë të shku në Librasht. Kjo është kapelja, e bëj ka jere foto, është kapelja parë tradicionale e jemja, që mund të kemë bu për herë parë, ma kanë sjellë për Irlandet, atë s'ka pas për që blu, s'kishim kur t'i marshim se s'kishte trekt, aja është fanela parë, kapelja jeme e parë. Edhe këtu jam me një super tifoz, i mrekullueshëm, që për mendimin tem ka vlera.
ka vlera. Qamili i vogël e qamili të shashrit apo burr, ka vlera. Kurse këto është për sot që e kam krajnë e djathë temin, Gjevat Gjatojen, Gjevat Tifozin, me shoferin tonë furgoni që i palazur që na ka qunë gjithë Shqipnin, jena të bar kafe në Nederlandi, në Parruc, jena përgatitje para se me shku në Neshë me pa Vllaznin. Kjo kapele është tradicionalja e Vllaznis. Për mendimin tem, këtë e rujë si sytë e ballit, se është llorat prej kapitenit të fundit Vllaznis, Elvin Beqiri, që gjithë e jepin magën. Kjo është një shau i tifozave të Rapidit Vjenës, që ishte e mujtën falë presidentës në atë kohë, Walter Fuchs, s'kena mungu, Vllaznia s'ka mungu për me hinë Kupat e Europës. Kurse kjo është shalli i titullit kampion, kjo është historik, mund t'jetë shalli më i vjetër që mund t'a ketë në Shkodër, i fitimi titullit 97-98 a Vllaznia. Kjo është prap një shall i një tifozit skocez, irlandezar kur janë ata finlandezët e Sligo Roversit, që na kena nerin që kena lujt me ata skuadra, edhe kena pas fitore me këtë skuadrë. Kurse kjo është fanelja e Vllaznis 97-98, emni firma ka një domethënie të madhe, Elvisit mallit president Meftar Qela, dhe kjo është një mbrojtësit për mendimin tem pa kalushën e Luan Zmijanit, që unë e kam llorat prej tij dhe e falenderoj shumë se vetëm një atë kam simbol. Kjo është fanela Hamdi Bek Salihit, që e kam qujt gjithmonë, që është një llorat e çmueshme e tij që unë nuk e ndrej me kërgjan dhe e përgëzoj që më ka ardhur gjinat që se veshje dhe fanelen e Europianit. Kurse kjo është kostumi i Vllaznis, që unë e kam sot ta ditë, që e kam blenë në dyqanin sportiv, aja është ngjyrat e Vllaznis, s'mund t'i blenë ndoshta originalet, se s'kena ku mi marrë, po janë originalja e ngjyrat e Vllaznis. Regjia më jep një sen për ju. Kjo është një buri që jo gjithkush mund t'i binë, mund t'i frojnë. Kjo është një buri llorat, ka ardhur prej Bullgarijet. Mund të jetë shumë gjë pa e çuditshme, po kjo ka historina. Se i garon cep Shqipërisë i garon kjo buri, edhe gjithë tifozët shkodran na pasa përfaqësu tuti gjithmonë, se ata dinë se buria jame s'ka me kërkuar pa era cep Shqipërisë. Edhe sot që flasim, ju lejnë me këtë buri? Ja, sot neshët Super Leagues nuk na, kjo ka një diçka, një kontradikt se kuptoj, neshët e Super Leagues na lajnë me futborin, ndërsa neshët në kombëtaren se lajnë me futborin. Ka të shdy neshët që se marrë burin. Por para se të një përshëndetesh me një buri, do edhe me njerë, si shpjegohet gjithë ky kërkesë, ndalesë në ndeshjen e fundit me Spanjës, gjithë ato fishekzjare, sa ndeshja mund të zulloshe? Unë pra se kuptaj policia ne në ka hekë çakmak prej dorësh, prej gjepit, t'i popull, jam unë për gjithë kuj. Deri paketin e cimares, ma kanë marrë këtë rallë me Spanjën. Bëj habi, nga hynen fishekzjarët, kush i futi fishekzjarët, ku është kjo polici, kur një tifaz nuk i lënë burin, që i vetëm i bjetë, që mësë më të hellë i këtë buri kur në fush, se edhe po me hellë, nuk ka nevoj për me marrë të qej policijet për me gjithë, se identifikohet ashtuti me këtë buri. Supozojmë se njeftë tanë policia. Sot nuk lajnë burin, nuk lajnë një diçat vogël, fishekzjarët që është një damtim, që i derisa UEFA në sinjalin që do të denoheni, e denohena me gjobë, që jena tu denu, po mësane, ma keqave ishte, po përkëthejmë edhe në Elbasan Arena, marë zëdni, kjo është një diqa do me thoni. E ke pengë? Pse e kam penguar, nuk më lanin me hop parullën e Salihis, po mërë se vjen shumë keq si më ka humë meshën e Macedonit me tanat rrebesh shumë, me fortun kam shku në nesër për ta marrë se gjeta ma stadion. Nuk më lanin me hop
banerin që kam fotografinë e Salit e kam pas në Pnane me hap një, si Pnane me fut Borim 2, kur një ko klubi shite Coca-Cola që është ma e ranë se Boria, edhe ma e ranë se aja bezja që kisha Salin, kur u habita shishe birret, kanaqe, është birra më në stadium, edhe kanaqe Coca-Cola shë jivit, e një Bori, pra këtu ka një dimëthanje, që unë do të shes e do të fitoj, jena Balkanas, jena Shqiptar, mund zena, për momentin shqyqyr Zotit që s'kena gjanë dorë, kena vetëmat, se është populli ma paqëzash, për mendimin tim, gjithë tifozeri që kanë ardhur në Shkodër, sa pavarësisht për infrastrukturat e për pritjet e gjana, pyetja gjaja ma krenare që jam unë Shkodran, e që jena shqiptar është mikpritja. Di me të thanë, për shtypet që i lajnë tifozat, gjanat, më të thash me ena tifozat, asë më të merrena me rrugët, me mirëmbajtjen e stadiumit, me biletat. Gjaja kryesore që na do na vërtetone është vetëm mikpritja që ka kjo Shkodër. Ke dëshirë vllaznia të fitoj një trofe, për shumë kupër të tyre Europian në ligët e Europës, apo Shqipëria ty në finalet e Rusisë? Këtë do zgjedhësh? Vllaznin. Më ta përshëndetësh me një buri edhe një herë.
Organizojnë festimin, I dhurojmë Shkodrës fitoren. Festa e përbashkët. Marrin pjesë këngëtarët më të mirë të qytetit të Shkodrës në ndërtimin e Luan Borovës. Ju lutemi shumë përpara fillimit të këtij programi që do të vazhdojë deri në çastin kur fillon ndeshja. Edhe në pushimin e pjesës parë, që qetësia të jetë në arsinë e duhur, se publiku I shkëlqyer I Shkodrës, I papërshtatshëm në të Republikën të tregojë kulturën e vetë qytetare. Por mos e menduar asnjëri, duke patur një respekt veçantë për skadet mysafire shkumbiri festivit.
Doesn't want